Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Karantin 2 vore për këdoj që hynë nga Greqia dhe Macedonia, rihapen disa shkolla. Komiteti Tekniki Ekspertëve njëftoj sot se ka vendosur të aplikoj një karantin 14 ditore për të gjitha ta qytetarë që duan të hynë në vendin ton nga Greqia dhe Macedonia e Veriotë masa e karantinës do të nisë nga dita e nesërme dhe do të qëndrojë në fuqi deri më 3 maj. Zëvendës ministri i shëndetësisë Mira Rakacolle tha se një masë e tillë merret pasi këto vende fshqinje kanë shifra të larta ditore të infektimeve. Fshinjet tan kanë raste të shtuara dhe vdekshmëri më të lartë. Sfida e komitetit ton është përmirësimi i indikatorëve duke parashikuar faktorët. Mosrespektimi i masave nga disa subjekte mund të çojë shojë në rritin e rasteve. Po ashtu edhe festa e pashkove pasi ka një lëvizit të njërzve edhe nga vendet e tjera. Me ndëm duke filluar nga nesër të vendoset karantina dy javë për ata që vinë nga Macedonia e Verio dhe Greqia dhe i në 3 maj, thara kacolle. cole. Në zonësit e rkthejë në shkolla. Sa ka ishë në zonësit e shkollave të mesme të viteve të para dhe të dyta që kanë qënë në mësim online, mund të fillojnë mësimi në klas duke nisër nga dita e nesërme për me skenari të kombinuar online dhe fizikisht. Situata po përmirësohet. Drejtoria i shëpës Albana Fico tha se situata është përmirësuar ku ka një rënje të madhe të mesatarës ditore të rasteve pozitive me COVID-19. Mesatarja ditore e rasteve të diagnostifikuara pozitive ka zbritur në 172 nga mbi 200 që ishte. Numri total i rasteve aktive është 25668. Mbeti të raporti meshkuj femra 48 52%, dërsa është ndryshe numri i vdekjeve. Spitalet COVID-3 dhe COVID-4 nuk kanë pacient për momentin, por janë në gati të plot. Një indeks tjetër është edhe ullja e vdek e cila nga 50 në një javë më parë kanë shkuar në 25. Tre qarqe problematike. Një ndryshimi i qenësishëm ka qenë rezultati i rasteve të reja në disa vende. Tirana ka një numër të rasteve aktive të larta, duke pasur parasysh dëndësine për pulësi. Por, vjetë rese për gatit 2 dhe në 3 javë, Gjirokastra, Berati dhe Korqa, vinë pas me numër të lartë rastesh, por që ne po imbajmë në vëzhgim. Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.